Përshëndetje nga mjedisi TV, jemi sot për ndarë me ju në këtë transmitim live për të dhënë një live shumë të mirë. Sot në gjykatën administrative e Tiranë përfundoi procesi gjyqësor gati 3 vjeçar që i dha të drejtë paditësve, banorëve të Laknasit dhe shoqatës bujqësisë organike, të cilët kërkonin shpallje absolutisht i pavlefshëm vendimi këshillit të bashkisë Kamzës që jepte një trual publik subjektit privat bioprodukt për ndërimin aty të një territoreje dhe kompleksi stallash. Pra sot u shpëtua një pyll i cili i përket një komuniteti dhe u ndalua një investim i cili mund bëhet fare mirë në një vend tjetër pa dëmtuar një pyll dhe një komunitet të tërë. Kam të në lidhje drejt për drejt, kam dy persona shumë të rëndësishëm, kam zotin Klodian Bruci, që është përfaqësuesi i komunitetit të banorëve të Laknasit, përveç impenjëve ti personale, shumë aktiv në këtë çështje, dhe zotin Lavdosh Ferruni, ambientalist i njohur, e njëkohësisht kryetari i shoqatës bujqësisë organike, mbështetëse shumë e rëndësishme e banorëve të Laknasit në këtë dhe një nga paditësit në këtë proces. Po i drejtohem në fillim zotit Lavdosh Ferruni. Zoti Ferruni, mund të shpjegoni pak a shumë historikun e çfarë ndodhi dhe pse është kaq e rëndësishëm ky vendim që morë sot? Po, faleminderit për ftesën. Është shumë i rëndësishëm vendimi për arsye se ka të bëjë me jetën e një komuniteti të tërë, të cilët e kanë jetën shumë të ditur ngushtë me këtë pyll, me këtë ekosistem, për faktin se për të mirë apo për të keqë, ata ndodhen pranë një lumi që është lum aktualisht i ndotur dhe ka problemet më dha me ndotin e ti në jetën e këtyre këti komuniteti konkretisht, për faktin e ajrit të ndotur, për faktin e ujrave në toksore që mund të afektojnë puset ku ata marrin ujin për jetesën normale dhe janë të rrezikuar edhe nga erozioni pikërisht nga që janë pranë lumit. Por fatmirësisht është edhe pylli i afër tyre, pra midis lumit edhe qendrës banimit është një pyll që ata e ruajn me shumë fanatizëm prej shumë dekadash. Dhe pa pritmas me një vendim bashkie në kuptimin një vendim totalisht i jo vetëm i jashtëligjshëm në gjitha aspektet, në shumë aspekte, po edhe amoral si vendim që synonte që ky pyll të eliminohej dhe në vend të tij të ndërtohej një stabilimente tërtore e bashkë me ca stalla që do të ishte një katastrofë për këtë komunitet. Kaq për momentin, ndoshta Klodiani që është banor i zonës mund të na thotë më shumë, edhe ndoshta unë rikthehem për të dhënë edhe disa konkluzione që dalin nga ky proces gjyqësor. Okej. Okay. Atëre Klodian, si e pritën radhpar, si e pritën banorët sot këtë vendim që u marr, që u mor nga gjykata, mbas 3 vitesh përpjekje? Mbi të gjitha, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi e veçantë të jem këtu. Faleminderit që e pranuat. Me ju. Natyrisht unë doja ta filloja nga gjeneza. Sigurisht banorët e Laknasit, një ditë të bukur nga viti 2019, zgjohen me disa makineri të rënda që i cënonin atyre pyllin. Kjo ishte teje dramatike për ata sepse pylli ka qenë pjesë e jetesës atyre për të mos thënë krijimi i vet atyre banorëve. Natyrisht këtu fillon gjithë të themi odiseja e atij komuniteti që për saktësi quhet komuniteti i plepave të Brukës, që është një zonë e Laknasit. Aty më pas fal angazhimit të tyre me një ndjenjë të lartë qytetarie, me një ndjenjë të lartë për mbrojtjen e të drejtave të tyre, dhe me një ndjenjë të lartë që në Shqipëri vitet e fundit po forcohet, por ndërkohë përpara nuk ekzistonte, pra për një ndjenjë të lartë për mbrojtjen e të drejtave mjedisore
që është një koncept të edhe rëndësishëm, ato ungritën. Ungritën edhe thanë jo, jo, sepse kjo është e drejta jonë, kjo është vendi jonë, edhe nuk mund ta shkëmbejmë për një aktivitet të themi tregtar, siç ishte plani I firmës ndërtuese në bashkëpunim me institucionet lokale të asaj kohe. Aty filloi kalvari. Zoti Ferruni e di shumë mirë sepse ka qenë qysh në herët e para në krah të banorëve, bashkë me aktivistë të tjerë dhe falë mbështetjes së avokatëve, aktivistëve etj. Etj. Arritëm aty ku jemi sot. Pra një sukses, natyrisht, një sukses që arrit më shumë këmbëngulje. Gjykata, siç e tha dhe profesor Lavdosh Ferruni, njohu pa vlefshmërinë absolute të gjitha akteve administrative të prodhuara si nga organet lokale, pra bashkia kamës e administratës para ardhse kësaj që është sot, si nga organet qendrore që ishte Agjencia Kombëtare e Mjedisit. Pra kishim të bënim disa shkelje themelore, pasi e drejta për jetën është një drejtë themelore, faktikisht dhe këtës duhet të harrojmë asnjëherë. Kishim të bënim pikërisht me këtë, banorët reaguan, ka pas një sinergji të jashtëzakonshme mes avokatëve, banorëve, edhe organizatave mbështetëse, grupeve aktivistëve që arritëm këtu ku jemi. Natyrisht si arritëm këtu? Arritëm këtu me shumë luftë. Të luftë në kuptimin e plot të fjalës. Pa I hynë në teknicizma të gjithë proceseve, se s'du të marrë dhe shumë ko, por banorët ngrieshin dhe jo më larë, po nga shtatori kaluar, me fadroma, me mjetet rënda që tentonin të prisnin pyllin, shkatronin ekosistemin që aty ekzistonte, si e mbrojtën, me shumë thjeshtësi, duke përdorë vetën e vetë, trupin e vetë, duke qëndruar aty, duke përballur me polici, me pushtet ekonomik, me pushtet politik, me çdo lloj forme tjetër, rezistuan edhe ju dha kohës, për saktësi gjykatës, që të merrte këtë vendim. Duhet të theksoj vetëm diçka, edhe ja dolën. Ka qenë jashtëzakonshëm vendimi para këtij për sigurimin e padis nga gjykata e lartë. Në një kohë rekord, me të drejtën më absolute që mund të ekzistojë, gjykata e lartë siguroi masën e padis për banorët, pra ishin të qetë banorët nga kjo pikpamje, pra nuk cënohej më pylli, po pritnim gjyqin e themelit. Sot erdhi vendimi shkallës par gjyqit të themelit, që banorëve ju njohë të drejten e tyre absolute, duhet të them, si e drejt njerëzore, për tjetuar një mjedis të pastër, të pacënuar nga erozioni lumit në rastin konkret, dhe me të drejt të plot për të mbrojt një teritor që e kanë të veti, sepse janë, kemi të bëjmë një laqë që është autoktone në Laknas, pra themeluas të Laknasit. Faleminderit, Klodian. Zoti Ferruni, tha që kishte diçka për të shtuar, sigurisht që keni shumë për të shtuar, sepse keni qenë pjesë aktive e këtij procesi që në fillim herës. Çfarë ishte e veçanta në këtë reagim, sepse bëhet fjalë për një pyll relativisht të vogël, ndërkohë që janë dëmtuar pyje shumë të mëdha, për një komunitet relativisht të vogël, ndërkohë që komunitetet tëra në çështje shumë herë më të mëdha nuk kanë reaguar, e cili në këtë moment po jep shembull komplet popullsisë së gjithë vendit për ruajtjen e mjedisit. Më thoni çfarë doni të thoni përpara? Pak e shumë ju e thatë në fjallën tuaj, që pikërisht ky reagimi komunitetit ishte gjë më e veçantë e këtij procesi tredhjeçar. Pra, ne pam aty një komunitet shumë kompakt, shumë homogen, shumë të vendosur për të mbrojtur kauzën e tyre, ma dje edhe fizikisht, ma dje edhe në tretë natës, për arsye se kishin përballë një agresor, do të thoshja, në kuptimin pas një konsensus nuk ekziston, do më thëmë, se nuk janë pytur në njëra të banorë, po një lojë agresiviteti jashtë normave njerëzore. Në këtë kontekst, banorët ka një merit të veçantë për arsye se mbrojtën atë,
e mbrojtën atë pyll me trupet e tyre. Pra, nuk lejuan që ta fërshin, përmërësisht se kompania kishte siguruar në përmjet, naturisht, një korrupsion evident. Tashmë korrupsioni është bërë një term inflacionist, po në këtë rast u provua që ishte një vendimarje korruptive nga bashkia e Kansas, e cila në shkelje të shumë kriterëve, në shkelje të faktit që nuk mund të ndërtohet në prek të një lumi, dhe që nuk kishte një leje nga autoriteti përkatës i bazenit të mbledhjes të lumit, normalisht duhet është detyrueshme, është detyrim ligjor. Në shkelje të faktit që nuk mund të ndërtohet një stall apo një tërtore në distanca 50 metra, me ligj duhet të jenë 500 metra minimalisht distanca nga qendra e banimit. Dhe mbi të gjitha, ajo që u bë dhe metaforë edhe fabul në këtë proces është fakti që vendimarja e përcakton dhe zonën si një zalë. Në fakt e të është një pyll intensiv, shumë intensiv si pyll, në kuptimin ma dje komuniteti i quajti Amazona e Laknasit, dhe kjo bëri një jehon në kuptimin edhe në media, ajsa u pasqyruan media, se mediat përgjithsisht nuk ka qenë dashamirëse me këto kauzat, por nga anë tjetër kjo vleti, kjo fabul edhe për mobilizimin e komunitetit, por edhe për gjykatën, sigurisht e vleti, për arsye se ishte një diskordancë e madhe midis një copë letre të firmosur që ndërtohen mbi një zallë dhe në realitet që ishte një pyll, madje jo një pyll i çfarëdoshëm, po jetik. Dhe ju e that me të drejtë, dhe këtu dua të dal, që ishte një pyll relativisht i vogël, 1.24 hektar, shumë jetik për atë komunitet aty, por shumë i vogël krahasim me dëmet e mëdha që janë bërë të pyjeve në Shqipërinë. Por ajo që ishte shumë e rëndësishme është ky proces, ky gjyqësor dhe kjo vendimarje ka dhënë një mësim të madh në shkallë kombëtare, për faktin se nëse komunitetet reagojnë, atëherë edhe drejtësia është detyruar të reagojë. Pra, një komunitet që reagon ka dhe argumente mbrapa, dhe drejtësia nuk është kaq indiferente sa mos i marrë në konsiderat të argumente, është detyruar të i marrë në konsiderat argumentet, dhe ka dhe një moral të vetë drejtësia. Dhe në këtë kontekst unë vërej, në këtë proces, duke marrë konsiderat edhe vendimin e gjykatës lartë që e anulloi vendimin e gjykatës apelit për masën e sigurisë, pra krijoi një bazë reale që pyet mos e noi derisa procesi të përfundonte. Pra shoh një lloj korrigjimi të përmirësimit të klimës, të themi. Të Okej. Zoti Ferruni, meqenëse sot e ke drejtësi po funksionon. Kjo ishte një mesazh që ndjen. Pra, meqenëse ky ishte një transmetim relativisht i shkurtër, më tepër për të dhënë atë që ndodhi sot në kohë reale, siç that ju, një komunitet reagoi, një pyll u shpëtua, një kompani i dha shëmbull, do humbja një kompani i dha shëmbull investitorëve të tjerë për të mos i shkurajuar që të mendohen më mirë ku do vendosin investimet e tyre. Dhe vendimmarrësve kur japin lejet, të jenë shumë të kujdesshëm sepse qytetarët nuk janë më indiferent, qytetarët reagojnë dhe qytetarët e kanë provuar që fitojnë kauza. Okej, këtu po e mbyllim, një betejë u fitua, lufta do ketë shumë betejat të tjera për mbrojtjen e mjetisit, le të shpresojmë që të kemi sa më shumë betejat fituara. Natën e mirë për sonë, falinderit shumë të dyve, zotit Ferruni dhe zotit Bruci, ishe shumë krejsi që u pata në lidhje drejt për drejt. Natën e mirë. Natën e mirë, falinderit.